E dirisa po vazhdojnë procesi gjytsor ndaj Salim Mustafes dhe beteja krerve të UQK-s për lirim nga paraburgimi nuk ka të ndalur. Pas ankesave të mbrojtës, gjukata apelit gjeti shkelje në vendimin e gjystarit të procedurës paraprake i cili kishte refuzuar mbrojtjen në liri të të akuzuarve. Kjo pasi gjyqtari nuk mori parasysh garancit nga policia Kosovës nëse Kadri Veseli, Recep Selimi e Jakub Krasnici do të liroheshin nga paraburgimin. Abuzim e diskrecion, kjo është akuza që një paneli gjykatës a apelit në dhomat e specializuara drejtoj në adres të gjyqtarit të procedurës para prake Nikolas Giju, pas vendimit për moslirim me kusht të ishtë rrëve të uqekës. Apelin zori konstatimin si rezultatin një letër nga dishmërije të dorëzuar nga policia e Kosovës, si pasë cilës është e gashme të zbatoj se cilën mas që përcaktohet nga gjykata speciale, por letra nuk ishte marrë fare parasysh nga gjyqtari. Paneli konstaton se nëse gjyqtari e konsideron të përgjigjën e policis të pamjaftuashme, duhet të kishtë pyetur drejtorin e policisë e Kosovës për të marë përgjigjën e detajuar që mungon të. Në rëthanat specifike, gjyqtari abuzoj me diskresion kur konkludoj se as një i propozuar nga policia nuk mund të zbus rëzicet pa kërkuar detaj e shtes nga drejtori i policisë. Pas ankesave të mbrojtjes, vendim të njëjt apeli mori edhe në rastin dhe i Kadri Veselit, Recep Selimit e Jakub Krasnicit. Apeli i rikujton se nëse ofrohen masa konkrete nga policia e Kosovës, atër eliminohen rezicet e ikjes apo ndikimit në dëshmitar, pas lirimit të mund shumë me kusht të të akuzuarve. Paneli thekson se mbrojtja ka propozuar listë detajuar të kushteve që mund të kufizojnë dhe monitorojnë komunikimet e ti. Duhet ende të vlerësot nëse masa të tila mund të zbato në mënyrë efektive. Në lidhje me këtë, paneli konstaton se gati shmëria dhe aftësia e policisë e Kosovës për të zbatuar kushtet e lirimit mund të ndihmojnë në zbutjen e rëziceve të identifikuar nga gjyqtari. Prandaj, apeli ka obliguar gjyshtarin që ta shtjeloj më sakt nëse policia ka kapacitetet të zbatoj masat e propozuara nga avokatët e krerëve të uqekës. Avokatët e të akuzuarve kishë ndorzuar ankes në gjykatën e apelit ndaj refuzimit për liri me kusht, derisa endë në faqën e gjykatës speciale nuk është publikuar vendimi për ankesën e hashim thacit.